Drejtues dhe antar të fundacionit Prej Cali në New York zhvilluan një takim me kryetarin e ri të Këshillit të Qarkut Shkodër Edmond Dow, që ndryrimin e tyre zgjon dhe shfrytëzojnë për të bashkëbiseduar mbi mundësitë e bashkëpunimit dy palësh në disa fusha, qoftë edhe të kontributit që diaspora jep për vendlinjen, por edhe në kauzat e veçanta që ndër vitin nuk kanë munguar nga bordi i këtij fundacioni. Kreu i Qarkut Dow vlersoi rolin që luan sot diaspora shqiptare, ku në SBA janë ndeshumta raste suksesit që kanë bërë krenar kombin ton. Bota na shëmë një sy me një çasje tjetër në krahasim noshta me vitet më përpara. Është shumë e rëndësishme kur shqiptarët arrin u bë faktor në një vend të huaj, edhe mundësisht në Amerikë. Noshta më përpara kanë shku për arsye për një jetë më të mirë, për arsye migrimit, kurse sot konkurrojnë nivele të larta drejtuese. Rasti fundit ishte edhe rasti gjyqtarë, e cila mori një status të veçantë për një shqiptare me u bë gjyqtare në Amerikë. Është vërtet. Është arritje e zakonshme. Emri juaj atje si shoqata Prej Cali, apo shoqatet tjera, të cilat janë nismë e shqiptarve, e kryesisht të shqiptarve tonë në Malësi. Këshilli Qarkut Shkodër është një institucion i cili mundohet, me ato mundësitë veta, me nda donacione kryesisht në ato bashki për të cilat ka më shumë nevojë. Normal që kena nevojë edhe për mbështetjen tuaj, në mënyrë që zbashku Qarku i Shkodrës me donatorët e huaj, të krijojnë mundësina për këto njerëz, të cilët noshta janë të pamujtën me zhvillu mënyrën e jetesë, mënyrën e ekonomike apo zhvillimin shoqënor, social. Tash, na tonë du të më orientuar, shemull, në atë zonën tonë, ku i kemë mërësorë tanë, vazhdi tonë, pa mërësi e prej duka gjithë, për zonën e Shkodrës, se Shkodra është, kërë qytetë i jo në Shkodra, atër normalisht tira është të këtë, për na du menojmë, me një mua, me ba, me kriua, një e sa kemë mundësi. Një nga pikat e diskutimit ishte dhe ajo për ndërtimin e kullës se pristë të kalmendit, martirë demokracisë, Prej Calit.